Këto janë pamjet e ekstradimit nga shtetet e bashkuara të Amerikës drejt rinasit të shqiptarit 54 vjeqar me origin nga qyteti i Shkodrës dhe banues në Durës. Deri në vitin 2011, kështet asishtë në kërkim dërkomtar nga shteti italian, Drejtësia për te Adriatikut e ka dënuar Leonard Nelen me 25 vjetë burg. E tek sam Nela kishtë e njësur një jetë të re në Shqipri, apo diku gjetëk, më datë 15 djetor 2010, A i vë në zbatim një plan të denjë për filma hollywoodian. Inskenon vdekjen e ti duke prodhuar dokumentacion të rem, si kur ka vdekur në Amerikën Latine. Si që shihni në këtë dokument, vendim gjukatet e siguruar nga emisioni Fact Check, Nela Paraket, 7 vjetë pas vdekjes në Amerikën Latine, kërkesën për zyrtarizimin e këti akti edhe në gjendjen civile në durës, por si vjoj dhe sa kushtoj kë plan. Në vendim thuet se Mnela kanë dërruar jetë më datën 3 janar 2003 në banesën e ti ora 11.5 minuta në Republikën Boliviane të Venezuelës në shtetin e Mirandas Bashkia Suke. E për të bërë më të besuash me këtë akt të vdekjeje, është shtuar në dokument edhe kisha familitare e petare. Pas një procesi gjyqësori, cili ka kushtuar 3850 lek, më pak se 20 euro, gjykata e dursit, 6 muaj pas njësjes se këti gjykimi ka vendosur pranimin e faktit juridik duke e shpalur të vdekur shtetasin shqiptar Leonard Mnella i vitlindjes 1969. Si pas policis shqiptare, këj person Leonard Mnella, alias Leon Kolm Mnella, alias Leonard Kolm Mnella, 54 vjeqar, do tjetë subjekte timesh në Shqipri për njarje kriminalet të ndodhura kohë më parë në vendin tonë.